Kampionati kombëtar i basketbollit shqiptar për meshkuj tashmë po i drejtohet fundit të sezonit të rregullt. Ditën e diel ka përfunduar java e 19 e tij. Djemtet e Uta Basket në vijim të këtij kampionati janë vënë përballë ekipit të Fieri Basket. Ndeshja u luajt në pallatin e sportit flamurtari të Vlorës në orën 16, ku Teuta Basket jo vetëm fitoi djeshëm, por realizoi një lojë të mrekullueshme. Teuta Basket shënoi fitore më të thellë të javës, duke mposhtur Fierin në transfert me rezultatin 3-fishor, 94-125, përkatësisht 16-37, 24-32, 27-31 dhe 27-25. Djemtë e Detit ishin të papërmbajtshëm në sulm. Ata i mbyllën llogaritë që në pjesën e parë të ndeshjes për të kontrolluar lojën në pjesën e dytë të saj. Paraqitje shumë të mirë bëri Bakon dhe Gorea, me Amerikanin që realizoi 26 pikë dhe 16 asistime, ndërsa kapiteni Kristi Gorea e mbylli takimin me 23 pikë dhe 16 kërcime. 23 pikë për Teutën realizoi gjithashtu dhe Small. Fitoria e djemve të Detit është përshëndetur në rrjetet sociale me urimet më të mira për lojtarët.